Përshëndetje, mirë se u gjeta. Jam shumë mirënjohës që keni gjetur kohën dhe mundësinë për të ardhur deri këtu poshtë dhe për të bërë këtë bashkëbisedim. Dhe shpresoj shumë që në fund fare do të mendoni që ja vleti koha dhe mundi. Kështu që pa humbur kohë, kush dëshiron të bëj pyetje, të marri mikrofonin dhe unë do bëj më të mirën që t'i jap përgjigje të gjitha pyetjeve tuaja. Përshëndetje, zoti shoku kryetar, mirë se na keni ardhur në komunën e Liqenit. Ju thot zoti, ose ju thot shoku. I qeni më zoti shoku, edhi, thujem në rrëllim. Unë do quhem Vasil Jankulla dhe duhet të bëj një pyetje lidhur me pyjet. Sepse si shdijet komune e Pustecit, tërë jetën është marrë me pyjet. Në vitin 99, me fjallë u shpalë park komtar, dhe më vonë u shpalë park ndër kufitar mi disë tre kufive, Shqipëri, Maqedoni dhe Greqi. Me gjitha të, në atë periudë, nga 2000 dhe në vazhdim, deri 2005, nuk dollën asnjë pronar, sepse ishte ligji që në parqet kombëtare pronarët nuk përfitojnë. Pyet. Tashi na kanë dalë ca pseudo pronar dhe nga 2005 që u ndrua pushteti, u ndrua ligji dhe sot në komunën e Liqenasit janë rreth 1000 hektar pyje që kanë dalë pseudo pronar. Fakt, edhe banorët e zonës e dinë që këtu s'ka pasur pronar. Tashi në rast se ne do vim në pushtet. Si mund të zgjidhet ky problem që t'i japim një herë e mirë fund kësaj gjëje, se sa vite do vazhdojnë, aq pronar do dalin të tjerë. Faleminderit. Dikush më ka thënë që në Shqipëri ka aq shumë pretendent për prona, sa po t'i mbledhësh gjitha pretendimet janë më shumë se sipërfaqja e Shqipërisë. Dhe ajo që ka ndodhur këtu me parkun kombëtar nuk është një aksident ose një gjë e veçuar, ka ndodhur kudo me pyjet. Pyjet po shkatrohen me shpejtësi të madhe dhe po abuzohen në mënyrë barbare. Dhe kalimi i pyjeve në administrimin e njësive pushtetit vendor pa një rregullore të qartë, brenda një kornize të qartë ligjore, ka sjell abuzime pas abuzimesh. Kudo ku shkoj dhe ku ka pyll, dëgjoj po këtë histori. Abuzime të të mërshme me pasurin e përbashkët. Abuzime dhe shfaqje pronarësh që realisht në shumicën e rasteve nuk janë pronarë. Dhe kjo është një nga pjesët e problemit të gjërë dhe të thellë të pronave në Shqipëri. Ju e dini mirë që në Shqipëri është bërë një çorap shumë i madh me pronë. Është një problem shumë i rëndë që na pengon realisht që ne të bëjmë pjesë e Bashkimit Evropian dhe që ne të zhvillohemi normalisht. Ne nuk mund të zhvillohemi normalisht në qoftë se nuk zgjidhim çështjen e pronës. Në të gjitha anët e saj. Në anën e pronarëve legjitim që sot e gjithë ditën një pjesë madhe zvarriten pa mundur që të marrin pronën apo kompensimin e du. Në anën e familjeve që jetojnë në fshat që punojnë tokën po nuk gëzojnë certifikata pronësie në formën e pasurisë patundshme mbi tokën. Dëgjova historinë e një kryetari komune këtu në qargun e Korçës, në komunën e Dvoranit, një personazh problematik në raport me ligjin, një personazh i dhunshëm në raport me qytetarët e komunës vetë,
që ja u kam bledhur gjithë letrat atyre, gjithë që kam pasur, ata të shkretët letra, certifikata, gjysëm certifikata, gjysëm dëshmira, ja u kam bledhur gjithë dhe ja më banë pengë, edhe sa e ka fushat, i thotë do t'ja u japë. Logariteni se ku është katandisur ky vend. Ne do të vendosim një regjim shumë të rrept mbi mënyrën se si do administrohen pyjet. Dhe ne do të luftojmë për çdo pem, do të luftojmë për çdo hektar pyll, sepse është një pasuri e madhe që nuk është gjithë tjetër vetëm borxhi që ju kemi gjeneratave që vijnë. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të kryetarit, zotë Edi. Problemi të dhe pyetja ime është kjo. Zona e Prespës merret konkretisht me peshkimin. Dhe në qeveria më parshme, deri sot nuk ka bërë asnjë gjë për këtë zonë. Si keni menduar ju si qeveri për të ardhmen, që mund të bëni për sektorin e peshkimit? Tani, sektori peshkimit në tërsi është një sektor të jeti pra mbetur. Ne jemi një vënd mëzetar, kemi një talje të konsiderushme në det në raport me sipërfaqen tonë, dhe ne jemi vetëmi vëndi mëzdeut që nuk kemi industri peshkimit zhvilluar. Dhe ndërko, e njëta gjë vlen edhe për ujrat liqenor, se s'ka si tjetë ndryshe, se është njëta politikë. Duke filluar që nga nafta, ju e dini mirë që me këtë çmim nafte, s'ka asnjë liberti. Peshkatarët tanë në kraune detit, shkojnë në Itali, furnizohen me naftë, vinë në Shqipëri, peshkojnë. Duke vazhduar me gjithë politikën për industrinë, zhvillimin e industrisë së përpunimit të peshku, që ka disa shëmbuj sporadik, por që duhet ishe shumë më zhvilluar. Dhe për më tepër pastaj, këtu, në këtë zonë, jemi në një zonë që është një thesar natyror dhe ku është e pa kuptueshme si në shumë vende të tjera të Shqipërisë, që njerëzit të jetojnë në varfëri, njerëzit të jetojnë në papunësi, njerëzit të jetojnë për bukën e gojës. Është e pa kuptueshme. Sikur, ne nuk kemi nevojë të themi sikur, sepse nisa të them sikur ta kishte pasur dikush tjetër këtë vend, do ta kishte bërë një vend të begat, dhe këtu nuk do kishte familje që do ishin për bukën e gojës, po ju nuk ka nevojë të imagjinoni boll, të bëjmë krahasimin me anët e tjera. Shkon në anën tjetër dhe nuk është se në anën tjetër është janë Shtetet e Bashkuara apo është Franca apo është Anglia apo është Gjermania. Në anën tjetër është një vend ballkanik, i cili nuk është se ka në një avantaj natural në raport me këta. Është e njëta natyrë, njëta potenciale, njëta klim, dhe kur vjen puna, diferenca është e pakrahasueshme. Dhe pse është e pakrahasueshme? Sepse andej ka shtet, këtej s'ka shtet. Kaq e thjesht është kjo. Andej, pavarësisht vështirësive dhe problemeve, shteti funksionon, këtej shteti nuk funksionon. Ne jetojmë në një vënd që është një nga vëndet, ose më sakt e përsëris kudo këtë, vëndi i dytë më i pasur për ujë në Europë, Shqipëria. Mbas Norvegjisë, për sipërfaqe. Ne ecim mbi ujë, kudo të shposh dhe luj. Ne jemi vetëmi vënd. Në Europë nuk diskutohet, po unë nuk e di ku ka tjetër, që nuk ka ujë për të vaditur tokën, nuk ka ujë për të pirë,
normalisht, nuk ka ujë për t'ular normalisht. Dhe përmbytet sa herë bie shi. Qa është kjo? Shkon në shkretirat arabike, aty është rërë dhe s'ka ujë, atje. Shpos sa të duash ujë s'ka, ka naftë dhe shikon parcelat e gjelbruara me perime, me zarzavate, qojnë ujën me pikatore në çdo rrënjë bime dhe kultivojnë bujqësi në rërë. Ne këtu në këtë mrekulli, është një mrekulli, ta shikosh, varfëri, papunësi dhe izolim social. Pse? Se s'ka shtet. Dhe në fund fundit, çfarë ndan me sjetën nga qytetërimi modern? Aja është uji. Uji. Uji i pishëm në çdo shtëpi, uji i rrjedhshëm për dular, uji për të vaditur dhe sistemi i mbrojtjes nga uji, që mos përmbytesh sa herë bie shi. Në këto kushte ne jemi para luftës. Jemi si në ato libra që i lexonim kur ishim të vegjël dhe na dukeshin si prralla, kënda mali i dori prap. Aty është. Nxori prap kurizin. Dhe po si që ka nisur të formohet, prandaj them ta ndalojmë. Ta ndalojmë. Dhe për këtë arsye besoj që të gjithë në zgjedhjet e 23 qershorit duhet mendojnë për familjen e tyre. Nuk duhet mendojnë fare me kë jam. Jam me PS-n, jam me PD-n. Nuk ka rëndësi fare me kë je në këto zgjedhje. Këto zgjedhje ka rëndësi çfarë do. Çfarë do ti? Çfarë do? Çfarë do? A, do të mbash Saliun në punë dhe të mbash pushtetin në qafë? Është e thjeshtë, vazhdo, mbaje, dhe kjo do shkoj keq e më keq. Do vi këneta këtu. Do të japësh vetes mundësinë që të provosh një rrugë të re dhe të ndërtosh me votën tënde marrëdhënie të reja me qeverinë dhe të kesh një qeveri në krah, jo pushtet në qafë. Atëherë duhet votuar për ndëshkimin e këtyre që e mbajtën 8 vjet dhe sot i thon popullit NATO NATO, ndërkohë që populli thot, ore ku e kam ujin? Ore ku i kam dritat? Ore si t'ja bëj me çmimet se nuk i përballoj dot? Ore si t'ja bëj se më del prodhimi më i shtrenjt se çmimi që ma blejnë? Ore si t'ja bëj se prodhoj dhe më ngelet në dhomën e gjumit e më ngelet në banjo? Nuk e shes dot. Ore si t'ja bëj se çoj fëmijën në shkollë dhe më del fëmija analfabet? Ore si t'ja bëj se mësuesit e fëmijës tim janë për të ulur vetë banke për të mësuar, jo për t'i dhënë mësim fëmijës? Dhe këto pyetje nuk kanë përgjigje. Përgjigja është jemi dytën mbas Gjermanisë. Edhe madje edhe Kina është shumë e shqetësuar se mund të kapim Kinën. Të dytën në Europë mbas Gjermanisë, po dhe Kina. Ju kujtohet kur ta Zeliu takoi kryeministin kinez dhe më thoshte, shikoj se më duket se po na kapni? Ja, e përmëndëm, fillojt. Përshëndetje Zoti Rama, përshëndetje të gjithve. Pyetja ime është kjo. Në rast të parë ka 8 vjetë, çdo ditë po vuaj nga kjo qeveri. Në rast të parë s'kemi ujë, pran ujë, trim, edhe ujë s'kemi as të pim, as të lajmë, as të vatëpim. Fanoli, vazhdojnë, pran ujë të palar, pran daj, të etur, pran djelit papar, pran sofrës pa ngrën, pran dijes pa nxën, po, dija në mes të Europës këtu. Jo, fëmijët 15 vjeçarët, gjysma, 57% analfabet funksional. I gjeti me abetare, në klasë parë, i mori për dore, 8 vjetë, i qëroditi, i nxori analfabet gjysma. E kuptoni dhe thotë shkojmë për para, ku të shkojmë? Ti bëjmë gjitha analfabet, se këshu i bje. Prandaj po e bëj këtë pyetje, në qoftë se Partia Socialiste në bas 23 qershorit e marim në dorë neve, të verë dorë për këtë zonë. Kaq të mrekullueshme, kaq të bukur, po pas një të ardhur në xhep. Faleminderit shumë. Kisha edhe dy pyetje për fshatin tim. Kemi një shkollë... Të parën, se kështë pyetje, kështë urdhër. Dhe unë e parënoj, dakord jam. Dakord jam me të parën.
Të dytën e kam për fshatin. Jam nga fshati Lajtiz. Në rast të parë s'kemi shkollë. Shkollën që e kemi, asa i vanët të më falësh nuk rinë atje. Jo në dzënsit. As gjë brenda nuk u ka. Vetëm ujë, lagështie dhe patavan. Edhe e dytën e kam për kanalizimet. Kur fillon të bje shi, fshati ynë përmbytet nga ujrat e zeza. Faleminderit. Edhe fitore, pas 23 qershorit, suksese në punë, tej më tej. Miqtë e mi, ne duhet, më pëlqeu shumë e fjalia që e the kur ta marrim ne, më pëlqeu ajo. Sepse, jo, më pëlqeu, sepse realisht, gjëja që ne duhet të bëjmë, është pikërisht kjo. Këtu nuk është fjala, prandaj, duhet ta përsëris pa fund këtë gjë. Këtu nuk është fjala, a do fitoj Saliu, apo do fitoj Diran. A do fitoj një grup deputetësh apo një grup tjetër. Këtu është fjala, a do vazhdoj kjo rrugë rënimi që nuk ka asnjë shans të ndalet me Saliun, apo do marrim një kthes dhe do ta rilindim këtë vend. Duke rilindur fshatin rreth parë, duke i dhënë tokës vëmendjen më të madhe dhe duke filluar të kuptojmë gjithë bashkë që po nuk i dham familjes që jeton në fshat mundësinë që të prodhoj, që të shes, që të fitoj, nuk do kemi kur paqe në qytet me çmimet e ushqimit. Dhe po nuk i dham fëmijëve sot dijen e nevojshme, nesër do përfundojmë si çirakët e Bashkimit Evropian. Qytetar dorës tretë, as dorës dytë jo. Që, ku do shkojmë ne? Pa shkrim e këndim, ku? Ku do shkojmë? Qa do bëjmë? Pastrojmë pusetat në përbot? A o të pastrojmë o gjakët? Ajo që duat të them përse e bërë këtë ujit. Ne kemi marrë një angazhim. Dhe jemi shumë vendosur që ta zbatojmë 100%. Do të investojmë 160 milion dollar vetëm për ujin në parcelë. Ujitje dhe kullim. Dhe ndërkohë do t'i qepemi këmba këmbës, kilometër për kilometër, të gjithë vendit për të sistemuar përfundimisht ujin e pishëm, se u bë legjend, u bë një legjend turpi. 20 vjet, mua më vjen zor ta them, më vjen zor ta them, që shikoj se në 4 vite të ardhme do kemi ujë të pishëm. Më vjen zor, sepse kjo duhet jetë aja. 20 vjet që dëgjoni, hajde njëri ujë të pishëm, hajde tjetri ujë të pishëm, edhe buzët thar. Ujin e pishëm dhe ujin e rrjedhshëm duhet ta çojmë çdo familje nëse duam ndahemi nga mesjeta. Kjo është qëndje mesjetare. Kënet këtu, atje në Orikum, afër Vlorës, ka dalë prapë zona malarike. Është bërë si kamp veror mushkonjash. Kjo histori, vetëm keqë më keqë vazhdonë, në qovë se ne nuk vendosim bashkarisht të ndërtojmë shtetë. Dhe prandaj, ajo vot ka shumë rësi 23 qershorë. Nuk është vot... Nuk është bast, nuk është 2x1, do fitoj ky apo do fitoj ai. Është për të ndarë, qa do ti në 4 vite ardhme. Do të vazhdosh kështu, me këto pralla, edhe sa herë thua, s'kam buk të të thonë NATO, sa herë thua, s'kam ujë të të thonë BE-ja, sa herë thua, ore s'kam punë, të të thonë rrug, këtë do, edhe rrug, ku janë rrugët ja. Ku janë rrugët? O kjo është bisedë tjetër, se dhe rrugët kanë ngelur rrugët, s'kanë ngelur vetëm populli. Dhe, në anën tjetër, apo do të hedhësh një hap për të përmirësuar jetën tënde sa do pak. Ne e kemi programin, e kemi skuadrën, kemi vullnetin për ta realizuar, vota e njerëzve e vendosë këtë punë.
kemi dhe Nadën që na u bë me fëmi. I thash Nadës, ti linde tani, do të na ndihmosh që të rilindim edhe gjithë pustecin. Ore, ky kryetari i komunës, ku është ky mo? Ha? Ku është ky? Unë e takova, erdhim takoj, nuk më lallaf pa thëmë për këta. Këta dha janë dha pa dinë pa iman. Këta tha, duhet ndryshoj pa tjetër. Ne kemi vetëm një gjë dha nga Partia Socialiste, duam mbështetje për ndryrimin e emrit, ma tregoj historinë e ndryrimit të emrit, dhe duam dhe mbështetje nesër për këtë. Edhe i thash i keni. Shtrënguam dorën me njëri tjetrin, bëmë marrëveshje. E bëmë marrëveshje. U morëm vesh. U takuam dhe këtu në Korçë prap, i takuar dy herë. Bile, unë shpresoj shumë që të kaloj atë problemin shëndetësor që ka. U mundova ta ndihmoj me një mikun tim që është fizioterapist. Dhe më zhduk. Më zhduk në fund. Po nuk ka rëndësi. Unë besoj që ata të cilët i përkasin asaj partisë që është ngritur këtu, kanë të drejtën e tyre, edhe ç'është e vërteta, edhe në këtë drejtim ka gjëra që duhen bërë. Por problemi është që edhe në këtë drejtim prap nga do të rrotullohemi, shkojmë te njëta pikë. Çfarë bëri qeveria dhe Saliu këto 8 vjet? Çfarë bëri? Unë nuk kam në qoftë se ka ndonjë deputet, pak janë, po nga ata pak deputet të palës tjetër që unë e respektoj kështu nga larg, nuk e njoh. Është ky Edmond Spao, më thon drejtën. Person pozitiv, po njeri pa këllqe. Dhe një njeri që është kompleti nështruar ndaj asaj politike. Qa e do? Dakord, vjen ri këtu, qanë halet, më regullë, shumë mirë e bëmë, po qa s'gjith asë gjë? A i është halëgjiz i puna juaj, vetëm sa i punon parlament, ju jeni pa punë. Kështu që unë mendoj që vota një njeri pa këllqe, u vota edhe gjenjen, kuptohet se ata e kanë kusht, aty pos gjenjeve të heqin. Bile aty pos gjenjeve aq sa duhet të heqin, se për të gjenjurë gjenjen gjitha ta. E patë e hoqin Monda Bulkun, kush e di pse e hoqin? Që ajo që bënde tik-tak, ju kujtohet? Iku Monda, tik-tak, i naloj ora Mondës. I thoshin, dil thuaj tik-tak, dilte. Tani i humbi ora. E bënde për mua të tik-takun. Është ajo, bilet me një vajtje, pa këthim. Po thosha për punën e partisë. Tani, edhe ata, duhet ta kuptojnë që vota që shkon jashtë Partisë Socialiste dhe jashtë koalicionit tonë, është një vot që thjesht mbështet rrugën e rënimit. S'kanë ç'a bëjnë. Por çat duhet votuar kur ajo vot shkon dëm? Pse duhet shuh vota dëm? Sepse është një vot historike kjo, mbesoni. Kjo vot është historike. Dhe çdo kush duhet niset nga vetja, një prind. Tu ka prindër që e kanë fëmijën akoma në shkollë 9-vjeçare. Të gjithë prindrit që e kanë fëmijën në shkollë akoma 9-vjeçare, duhet kuptojnë se fëmija i tyre rrezikon të jetë një nga dy analfabetët funksional në fund shkollës. Atëre do votosh për të shpëtuar fëmijën apo do votosh për të mbajtur në punë Saliun? Saliu i ka bërë dhe punë të vetë. Ato punë të vetë ai shikon mirë. Një fermer. Nafta stratosferë. Ju kujtohet, ju tha do t'ja u bëj 400 lekë. Vetëm taksën e ka quar 800 lekë. Keni dhe taksë qarkullimit naftës, përveç akcizës. Plerat, kimike, mirë të shtrenjta, po dhe alqi, pas një loj efekti, blen ple kimik,
e kap me dorë dikur, kujtohet, unë kam qënë dikur në Lushnjë se punonim për një vepër atje, edhe kam prekur padashje një nga do lëndët, nuk e më bëjmë zi, ure, më përvëlloj dora dy dit, tani futët dorën ure, mund të digjet ureja nga nxehtësia e trupit tënd, po ti nga ureja kur? Fidanët, cop, cop, blen fidan për kumbull të kuqe të del lajthi. Do me thënë, as kontrol, as gjë, çmimet larta, dhe kulmi pastaj është, e di mirë kjo zonë, se kjo zonë është e përvëluar nga historia e hedhjes së prodhimit në lumë, së nxjerë do të prodhimin trek. Vete Ridvani atje i thotë shikodhët se në fakt, si kur nuk e keni në regull këtë punë me patate, ndroheni, bëni me lopë. E kupto? Njerëzit hedhin gjitha që kanë për të nxjerë bukën e gojës, ky shkon atje me ato flokët me brilantin, edhe i thotë bëni me lopë njerë. Edhe i zhytë më keqë. I zhytë më keqë. Se sot jam pak i mëri pak mëndi aty ka i, sepse e dëgjohen i debat, bënde debat me bashkim finon, në thoshtë kemi shtruar rrugën Libonik, Rëmbec, Plas. Edhe luftë e madhe kesh rrugë shu rrugër aty, edhe vajtëm, s'kishte rrugë fare ati. Absolutisht, atje nuk kishte rrugë. Edhe këte numronin nga to 10.400 km. Këta nga trojnë Shirita kanë prerë 10.400 km. Me rrugët. Prandaj, vota është e rëndësishme për të bërë këtë ndryshime. Zoti Rama, mirë ditë, mirë se erdhët në Prespë. Unë jam antar i partisë Maqedonse dhe dua konkretisht çfarë do bëni për Prespën. Unë ju falemenderoj për kandidatin për deputet Nadën. Tash konkretisht çfarë do bëni për Prespën që ne të votojmë për Partinë Socialiste. Tani si partinë? Mund t'i themi një, jo, si dakor. Je antar i partisë, jo. Ja antar i partisë Maqedonse. Partia juaj çfarë do bëj për Prespën? Ma trego pak, po desh. Jo. Un prandaj po them programin, jo, jo. Cili është? Po të përgjigjem. Po të përgjigjem me një pyetje retorike. Pastaj do t'jap përgjigjen. Po partia juaj një herë, çfarë do bëj për Prespën? Ku do të ngjer tash, un s'kam parë ndonjë gjë, po. Prandaj po themi, ne të ardhme ne shikojmë këtu edhe dua na tregoni konkretisht për shumë për Prespën. Unë do them, po, tani unë do them dy gjëra. Dy gjëra që ndoshta nuk kanë lidhje me njëra tjetër, ndoshta kanë, nuk e di. E para është kjo. Unë nisem nga një premisë shumë e thjeshtë. Kur më thonë mua çfarë do bëni për Beratin, çfarë do bëni për Gjirokastrën, çfarë do bëni për Krujën, çfarë do bëni për Bregdetin, çfarë do bëni për Shkodrën, çfarë. Janë të gjitha zona, siç është kjo. Vende që njeriu thot çka kanë bërë të tjerët për këto vlera. Çfarë bëjnë këta komshit tan në krahun tjetër me Prespën? Çfarë do kishte bërë ndaç Maqedonia, ndaç Malizi, ndaç Serbia, ndaç Greqia, ndaç kush të doni ju, po të kishte pasur Skënderbeun, të kishte pasur edhe Krujën, e të kishte pasur atë histori të jashtëzakonshme, çfarë do kishte bërë? Do kishte bërë një vend jo të mbrojtur nga pikpamja e gjitha vlerave, por një vend që vlerat do ishin promovuar në mënyrë të tillë që ata që jetojnë në Kruj do jetonin shkëlqyer dhe gjithë territori do përfitonte dhe ekonomia kombëtare do përfitonte nga turizmi, nga lëvizjet etj. Apo jo. Shikohet se çfarë i kanë bërë Krujës. I kanë bërë Krujës atë që dy sultan, tre refime as që nuk ju afruan për nga dëmi. Me eskavator nga poshtë për të nxjerr gur, e për të nxjerr gëlqere, e për të nxjerr çimento. Po e gryen komplet nga poshtë.
me ndërtime nga lartë duke i shkuar si për kalas. Edhe unë nuk do çuditesha sikur do i ditë merrin vesh që u ngjallë kali me gjithë Gjergj Kastriotin sipër dhe ikën nga ai tmerrati. Edhe kjo zonë, kjo është një perlë që kërkon një zhvillim të qëndrueshëm, mjedistor, rural, turistik. Kjo është një perlë që kërkon të mbush, që duhet, që kërkon një plan për të zhvilluar këtu bujqësinë, për të zhvilluar blegtorinë, për të zhvilluar turizmin duke u mbështetur tek bukuria e zonës dhe tek klima e fantastike për të nxitur peshkimin siç është ai dhe për të bërë një territor ku jo ju që jeni këtu, po shumë të tjerë të vinë dhe të ndjehen mirë. Kurse këtu nuk vjen njeri, dhe ju që jeni këtu, doni t'ikni se s'keni çfarë bëni. Ata që janë më tri, ja ku janë, le ta thonë, çfarë mendojnë? Mendojnë t'rin këtu apo mendojnë si t'ikin? Në mundësinë më të parë mendojnë t'ikin. Dhe kështu mendojnë të rinë në të gjitha hapësirat e fshatit. Dhe ky është një tmerr i madh, sepse fshati shqiptar ka mundësira të jashtëzakonshme, më është i bukur. Dhe është me të gjitha ato që i duhen që të jetë mirëqen. Unë e kam parë me sytë e mi se si duhet bësh, të bëhet i gjithë fshati shqiptar. E kam parë në një komunë që është e ngjashme për nga dhe bile kur po zbritja nga lart ajo më kujtua. Ajo është në Buzdeti, është nga krahu tjetër, është në Buz të Butrindit. Ajo komunë sot është komuna më e pasur e Shqipërisë. Është një komunë që jeton vetë, shtet në vete. Të gjithë punojnë, kanë garantuar ujitjen, kullimin, gjithçka. Dhe ata në që do kinë mbështetje, pa asnjë mbështetje nga shteti. Vetëm një rrugë tani i kanë bërë në fund. Në qofë se ata do kishin mbështetje nga shteti, për të ulur kostot. Do më thënë, mbas 23 qershorit, me mbështetje do të japim ne, ata do të shkojnë me shpejtësi në një nivel tjetër. Por ama sot e kanë papunësinë zero. Nuk ka të rinjë atje që ikë. Sepse fitojnë lekë. Prodhojnë portokale, në sasia shumë mëdha, prodhojnë ulli, eksportojnë në disa vende të botës, kanë ujë të pishëm 24 orë, pra, që nga e mundur, apo ja, është e gjithëm, është njësoj, po të shikosh fotografit, mund të ngatrosh këtë me atë. Nga pipamja e bukurisë dhe nga pipamja se ka ujë dhe është shumë si ullësirë. Por problemi është që ata janë aty ku janë, sepse kanë përfituar nga qëllin kufi me Greqin, nga eksperienca, e tjerë e tjerë, kanë gjetur diçka të paprikatitur nga përpara, dhe këtë realitetin duhet ta transformojmë në çdo vend, dhe është e mundur, është plotësisht e mundur. Dhe unë ju zotohem për një gjë, ta keni të sigurt të gjë. Siç jam sot këtu, do jem prap dhe nesër, për t'i bërë gjërat. Kur them, për shembull, edhe çështja tjetër, tani ç'është kjo histori këtu që juve gjithë komuniteti juaj ka nevojë për disa letra që lidhen me shtetin tjetër apo jo. E pse kjo letra që nga ekskluziviteti i Mondit, ç'e duhet? Do Mondi ta lehtëson atë punë dhe ti e merr atë letrën, s'do Mondi se merr. Ç'është kjo? Ndërkohë që këtë, atë lehtësi duhet ta krijojë shteti për gjithë. Derisa jepet për një, mund të jetë për gjithë. Po këtu s'ka shtet. Këtu është historia sipas parcelave. Kjo parcelë i ka rënë Mondit, edhe vjen vërtet Mondi. Një tjetër andej nga Dvorani, tjetër prift me tjetër qitap ai. Ai ju ka mbledhur letrat fshatarëve. I ka mbledhur fshatarëve letrat, ato letrat e tokës dhe nuk e jep. Edhe sa i ka fushati thotë do ju jap letrat. Edhe atë shkret votojnë se do rishadha në jep se rada letrat, kupton? Edhe ata janë komplet në piktallit, s'kan ata, as shtet, as mbrojtja si gjë. Dhe ju e dini mirë se si po vjen puna që krimi po kërcënon këto. Nuk e dija kanë ardhur këtu, ka ardhur moda e çifteve, po u mbushën
shpit me çifte në përfshatra. Shkojnë familje, blejnë çifte, ruhen me çifte. Sigur jemi në mesjet. Të vjen tjetri, thot kjo është shtëpia ime, ti s'ke çfarë fare. I bie telefonit policisë, andej nga ana tjetër muzikë. Edhe me çifte, me turne. Babai turi par, djali madh turi dyt, djali i vogël turi tret, ruajn në balkon, se mos vjen njeri. Po ç'është kjo? Mes të Europës. Ai thot jemi NATO. Jemi NATO, fakti jemi NATO, këto gjëra as nuk duhet imagjinohesh. Jo, ne i kemi për ditë. Përshëndetje, Zoti Rama, zonja dhe zotërinj. Quhem Ed Dimitri dhe jam student në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Në fillim duhet t'ju them, ose më mirë t'ju siguroj se fitoren Partia Socialiste e ka 100% në zgjedhjet e ardhshme të 23 qershori. Detat. Këtën nuk e them se thjesht për inkurajim nda jush, po e them me një besim edhe gjithë ky popull që është rrethuar këtu, ju siguron këtë dhe keni mbështetjen të plotë të zonës sonë. Pyetja e ime ka të bëjë me zhvillimin e turizmit në zonën e Prespës. Se për 8 vite të shkuara, në këtë zonë nuk është bërë asnjë një gjë. Çfarë ju kanë premtuar këtu, aman, se jam kurios? Po, premtojnë... Jo, premtuar, çfarë ju kanë premtuar? Do bëjmë rrugë, do bëjmë plazhe... Universiteti ju kanë premtuar këtu? Universiteti, po, e kanë premtuar universitetin edhe thjesht, siç ka të bëjmë, ka lidhje me premtimin fabrik, përse e kanë premtuar? E rrugëve, për peshkim. Fabrik për kërpurdha. Po ti... Tragede. Tragede. Se zhvillimi turizmit në këtë zonë ka lidhje të drejtë për drejtë me të ardhurat e komunitetit. Se çdo gjë që është bërë thjesht nga privati. Dhe privati nuk i ka forcat financiare për zhvillimin e mëtejshëm. Ka kjo qka është bërë mësot. Prandaj neve është një kërkes nga komunitetit ton që juve të bëni më shumë për zhvillimin, për ndalimin e dotjeve në liqen nga ujrat e zeza, edhe për bërjen e disa plazheve, kanalizimeve, e kështu me radhë. Në pro... tani, Universitet këtu, unë nuk i premtoj. Fabrikë këpurdhash, nuk i premtoj. Tragete për të kaluar nga këtej andej, nuk i premtoj. Këto nuk ja u premtoj, në qovë se këto i doni t'i dëgjoni prapë, ose tjera, më të mëdhaja, një SMS gjyshit me antiplum, vjen ai këtu, kujdes nga rojet, se ka ja 200 roje, uleni këtu, edhe fillon ai, ja u bën këtë New York. Ja u bën që të vinë gjithë gjermanët të thonë duam të jetojmë në Prespë. Tani. Ajo që ju shpjegova më parë lidhur me atë komunën Xhar që uta komunën. Është një realitet. Ndërkohë që më kujtohet dhe ndoshta i kujtohet ndonjë nga ju në programin e vitit 2005 Partia Demokratike kishte brënda vitit parë të bënte gjithë kanalizimet dhe ujrat të zeza dhe nuk do kishte më ujt zi që dilte dhe të ndoste asgjë. Këta jo ujrat e zeza që nuk i kanalizuan, po këta i nxorën ujin e zi të Shqipërisë. Grabitën dhe shkatruan aq sa po ju them asnjë pushtim nuk ka grabitur dhe nuk ka shkatruar në Shqipëri. Nuk ja ka bërë asnjë pushtues Shqipërisë atë që i bën këta naftës.
Nuk ja ka bërë asnjë pushtues Shqipëris atë që i bën këta ujit. Nuk ja ka bërë asnjë pushtues Shqipëri atë që i bën këta lumenjve. Atë që i bën këta pyjeve. Atë që i bën këta minierave, kromit e bakrit e gjitha me radhë. Atë që i bën këta plazheve dhe mbi të gjitha nuk ja ka bërë asnjë pushtues Shqipëris atë që i bën këta prona. Dhe ne jemi përpara një sfide shumë të madhe. Por ama, çdo familje e përsëris duhet të vetëdijsohet se kjo nuk është një zgjedhje midis dy palësh. Kjo është një zgjedhje midis dy rrugësh. Rrugës së rënimit dhe rrugës së rilindjes. Tani ka shumë, ka njerëz që thonë, po mirë tani, ja këshu janë gjithë njësoj, që do ndryshoj, asgjë do ndryshoj, ne por, mos e harroni kur, miqtë mi, kur një popull sundohet nga e keqja, fajin nuk e kanë të këqit. Fajin e kanë të mirët që nuk bëjnë asgjë. Dhe të mos bësh asgjë kundër të keqjes do të thotë të mos votosh. Do të thotë të rrish në shtëpi kur ke mundësi që t'japësh atë votën tënde dhe t'japësh gjykimin tënd dhe të marrësh vendimin tënd për të ardhmen. Kur e mendon si votën tënde e thua më një votë është jo, ndryshon në gjë, po kur sikur të gjithë të bëjnë këtë detyrë, vendi ndryshon i gjithë. Dhe unë po ju përsëris që pa ju bërë treguar prallla e pa ju bërë premtime, nga ato premtime që të vjen turp të vish prap, pastaj, se u duhet të vi prap, po ju përsëris që ne do të jemi pranë jush. Dhe hallet tuaja do të jenë edhe hallet e mia. Këtë ju premtoj unë. Problemet tuaja do jenë dhe problemet e mia, dhe mundimet tuaja do jenë dhe mundimet e mia. Dhe çfarë do bëjmë dot, do e bëjmë bashkë. Dhe atë që nuk do bëjmë dot, do themi kjo nuk bëhet dot. Por ama atë që bëhet, do ta themi dhe do ta bëjmë. Edhe dhe besoj shumë unë që duhet me patjetër të rilidhim fshatin. Besoj shumë që duhet me patjetër të bëjmë lidhjen midis gjeneratave në fshat, sepse më të vjetrit, me gjithë respektin, fizikisht dal nga dal e kanë të pamundur që të vazhdojnë të punojnë tokën, nuk të punojnë 200 vjet. Më të rinjt nuk shkojnë mbrapa se thonë ç'të ç'at rropatë mund rropatu 6 metor dhe hap bukë me kos. Edhe shkojnë të gjithë në loto atje, edhe thonë ato që nxjerr babai për një javë unë mund të nxjerr me një bast për Realin. Mirë po, kjo është një loje që e ka mbrapa pasojën. Ne mund të humbasim përfundimisht lidhjen me tokën. Dhe në qovë se ne humbasim lidhjen me tokën, ne humbëm të ardhmen. Dhe në qovë se ne nuk e kthejmë tokën në burimin e pasionit për të punuar, për të prodhuar dhe për të krijuar kushte, që çdo njeri, çdo familje të ushqehet normalisht, ne kemi humbur bastin me të ardhmen. Ja u thash dhe po e përsërisht, nuk ekziston familje fshatare në Europë që të vuaj për bukë. Nuk ekziston familje fshatare në Europë që të shkoj në dyqanin e ushqimores dhe i thotë, mi jep 4 feta bukë mua me emër, të shënoj emrin këtu. Nuk ekziston familje fshatare në Europë që mos ketë ujë dhe mos ketë mundësi të ushqej fëmijët. Mos ketë mundësi të japë një gotë gjumë fëmijës. Prandaj ne do t'i heqim taksat për ushqimet bazë, ato të vëshët e saliut. Do t'i heqim dhe do t'i krijojmë kushte fermerit shqiptar që të prodhojmë me kosto më të ulët. Dhe do përfitoj fermerit shqiptar nga kjo, në përmjet kostos më të ulët. Mos gjoni broshkullat e saliut, saliut nuk e ka haberin fare,
se çan ndodh këtë vend, ka 8 vjet që e qeverisë të vend dhe vazhdon thotë dua t'ju dëgjoj juve për programin. Nuk ka as program. Di vetëm atë rrug, kanë argjuar para rrezik sa për të shtruar vërtet 10.400 kilometra dhe mezi kanë bërë 1.400 kilometra dhe ato cop zgjen një kilometër autostradë në Shqipëri në kuptimin e standardeve europiane. Se këy u thot autostrada atyre ku kalojnë edhe lopët edhe çiftet që martohen me krushit bashkë edhe bicikletat edhe karrocat edhe kuajt edhe gomerët edhe makina edhe kamion që autostrada, çka autostrada? Autostrada është vetëm makina. Nuk është autostrada që hyjnë lopët në mbikalim. Keni parë ato lopët në mbikalim? Shkencërisht lopa nuk zbret dot në të atë pjetë. Këtu i detyroi Saliu lopët të hypin dhe zbresin autostradën e Saliu. Kështu shkencërisht, më thoshte një pedagoge në institutin bujqësor të Kamzës, thoshte ajo fotografia është montazh. Po pse është montazh? Nuk ka mundësi se lopa po të shkojë kështu bie. Jo, ma ato lopët hypin e zbresin, u mësuan. Njësoj si luanët e korpit zoologjik që i mësuan me barë. Hanin barë, u luan vegetarian. Në halli që asë ndodh, po puna është ne s'kemi pse t'i bëjmë gjërat nga halli, jemi në mes të Europës, i kemi të gjithat mirat, na i ka dhënë Zoti, na i ka dhënë natyra, gjeni si doni, shiko që mrekulli e këtu, edhe rrin njerëzit edhe s'tin nga trotullohen. Se s'ka shtet, e shumë e thjesht. Se uj në parcel nuk e sjell veti, do si e i shteti. Këtu nda qytetrimi, kur shteti filloi, punoi, në funksion të njerëzve. Prandaj e bën shteti njerëzve, që mos rrinë vetëm. Që të mbrohen, që të garantohen dhe që të shkojnë përpara. Po jo përpara, më atë përpara në Saliu. Se është mbrapa. Përpara me Saliu është të shkatrojmë çdo gjë. E mos gjetë asgjë në fund. Ju falenderoj shumë, edhe ju falenderoj edhe për një gjë tjetër që na keni dhënë mundësinë të kemi një pjestare të shkëllqyër në skuadrën tonë Nadëm dhe besoj që Nada do jetë një avokate shumë e mire e gjithë halëve dhe e gjithë problemet tuaja edhe nesër edhe bashkarisht i bëjmë realitet gjërat që janë si pasme minimale nuk janë pa arritshme, në mënyrë që të vendosë një bazë për të shkuar më tutje. Dhe jo vota për koalicionin tjetër, edhe gjithë antarët e asaj partisë maqedonse, të rrinë antarët partisë maqedonse, sepse e parti ka disa gjëra që lidhen me identitetin dhe që lidhen me disa aspekte specifike të komunitetit tuaj, por votën s'kam se e japin nëse përdi. Që të japin? Votën nga 29-ta, tesrën të ajo partia. Me votën nga 29-ta, i e antarja sa e partije, me votën nga 29-ta, ullë kosë dhe prodhimit, vazhdo në prodhon. Vëmësus të mamë në shkollë, nuk ti vëmësus të asë partia, në pushtet nuk ti vazhë mundi. Po, mësusët, e kemi thënë, do t'i vendosim bashkarisht. Dhe kështu me radhë, pastaj e partia ka ato të vetat. Ne do të vazhdojmë, komunikojmë me atë partide, ne do t'a dëgjojmë, do t'a respektojmë për gjërat që kërkojnë, do të respektojmë gjitha ato element që kanë të bëjnë me kërkesat legjitime tuajat dhe që lidhen me identitetin. Po tani, këtu bëhet fjalë për të nxjerrë ushqim. Këtu bëhet fjalë bravo, këtu bëhet fjalë për... Këtu bëhet fjalë për të ngrën, jo për të lapë. Kështu që... Ma the burë këtë. Je në regullë. Je në regullë. Shumë faleminderit.